Mirëmbrëma të dashur miq, rikthehemi edhe sot në takimin ton. Fjala do të jetë sot tema e parë e emisionit tonë, do të jetë patjetër vrasja e 25 vjeçarit Klodian Rasha nga efektivi i policisë. Patjetër është një vrasje që ka tronditur opinionin publik. Por fillimisht unë do doja të ndiqnim një insert, një kronik përmbledhëse, më pas do ju ftoj të ndiqni edhe debatin që do kemi në studio me një panel të ftuarish. Ndjekim insertin, rikthehemi pas pak. Tirana u tronditë mëngjesin e ditës së martë, rreth orës 1:45 minuta, ku në rrugën Dritan Hoxha, 25 vjeçari Klodian Rasha është qelluar për vdekje nga një polic pak metra larg shtëpisë së tij. Klodiani, i vogli i familjes Rasha, me origjinë nga Zall Dardha e Dibrës, është qelluar nga efektivi i forcave Shqiponia me dy plumba, një në shpatull dhe një në kokë. Si pasojë e plakëve që ka marrë, i riu ka ndërruar jetë në spital. Burime e zyrtare nga policia thanë se 25 vjeçari është larguar me vrap, duke i drejtuar punojësit të policisë një send të fortë në dukje si armë zjarri. Në dëshminë e tij, efektivi ka thënë se ka dashur të ndalojë të riun pasi ka thyer orën policore dhe errësira e ka penguar për të parë se ku po shënjonte. Ndërkohë, xhaxhai i viktimës, Hasan Rasha, shpreh se nipi i tij kishte dalë për të konsumuar një kafe, pavarësisht shkeljes së orës policore, dhe betohet se Klodiani nuk zotëronte asnjë armë zjarri. Qa arë më shumë më zotëm? A i baba i vetë ka qëtë të fletë më. A i ka shku e se më kërka pëgjallin policia. Kërkojmë që kjo të zbardhet deri në fund. Unë ju japë një garanci, që vlaj më ka garantua që djalli nuk ka pas absolutisht gjë me vete. Efektivi i policisë është arrestuar dhe ndaj tij rëndon akuza për vrasjen e tejkalim të kushteve të vetëmbrojtjes. Një armë zjarri është gjetur pak metra larg nga vendi i ngjarjes, por në dorën e djalit të vrarë nuk ka pasur asnjë armë zjarri. Lotët e babait për drejtësi janë një hon e kësaj dite të kopshme, janë lotët e një prindi që me sakrificë rriti birin e tij, por pa e menduar se do të ikte kaq shpejt. I vogli familjes Rasha la nënën, babain, dy vëllezrit dhe motrën e tij. Një familje e tronditur, ende e paqartë mbi ngjarjen se si ndodhi, por që me zbritmës së dhimbjes kërkon dhe bën një apel për zbulimin e së vërtetës dhe dënimin e fajtorit. Vizioni Pasdites në fakt do donte të shprehë edhe ngushëllimet familjarëve të djalit. Patjetër ne sot do ta diskutojmë edhe nga ana e ligjit, çfarë ndodh dhe si zhvilluar situata. Unë prezantoj më njëherë panelin tim. Arben Hadermata, ish drejtori policie, mirëseerdhët. Mirësogjë, faleminderit. Sokol Bregu, gazetar, faleminderit Sokol që jeni me ne. Faleminderit. Mirëseerdhë. Dhe Dorian Matlia që është avokat. Faleminderit Dorian që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Sokol, do të nisë me ty, më pak se 24 orë kanë kaluar nga kjo ngjarje që në fakt na ka tronditur të gjithëve. Mund të themi pak a shumë cilat janë zhvillimet më të fundit, pasi sot kishim edhe dëshminë e dytë të policit. Në fakt më bëri çudi kur e nisi emisionin se the do të zhvillojmë një debat. Në këtë çështje nuk mund të ketë debat sepse të gjithë janë të një mendje. Nuk mund të debatojnë për një histori. Unë them një gjë, çfarëdo që ndodhi, atë që ne nuk mund të analizojmë, është se si policia edhe pas 24 orëve nuk na jep dot një tablo të qartë se çfarë ndodhi. Por kemi vetëm një deklaratë të ministrit të brendshëm në këto pak më parë, i cili thotë që e vërteta është e rëndësishme. Këtë të vërtet në fakt po kërkojmë ne. Është një deklaratë e cila vjen 24 orë me vonesë. Është një deklaratë që kërkon të shtensionoj situatën, që kërkon të kërkoj një armë pushim midis opinionit publik dhe ministrisë së brendshme, përfshirë këtu dhe organizatën e policisë, por nuk mund ta bëj dot një gjë të tillë. Edhe sikur të ketë një të vërtet tjetër, edhe sikur të ketë një armë, e cila a e kërcënoi këtë dhimbje, dhe e kemi dëshminë e policit i cili nuk u ndjej i kërcënuar, sepse po të ndjej i kërcënuar në realitet do të gjonte një arma kur vihet, kur mbushet. Ka një kërcitje, do ta dëgjonte këtë dhe do ishte 100% i sigurt që ishte një armë. Nuk mund të qëllosh ti sepse ke një ide që diçka mund të ketë tjetri në dorë. Nuk e di. Ky është koncepti im. Pra, atë që ka ndodhur është
një papërgjegjshmëri e policit, i cili për të ruajtur veten, për të ruajtur edhe mënyrën se si është zhvilluar ngjarja, ka dhënë një deklaratë të tillë. Është një papërgjegjshmëri e madhe. Unë kam vetëm një analizë. Nëse ti e nxjerr një polic të mbledhi gjoba dhe e nxjerr me një numër të caktuar në kokë, ai dalin shqiponjat dhe çdo natë duhet të mbledhin një sasi të caktuar gjobash. Pa e ditur nëse ka njerëz të cilët po thyejnë orën policore apo nuk ka, a ky është një presion i madh. Dhe e vendos jo vetëm policinë e shqiponjave PKD, e vendos në tension. Në fund fare ai ka bërë detyrat. Ç'është një polic shqiponjash që del pa me kamera të fikur. Por derisa nuk ka një kamera që na thot, domthon ta shohim se si është zhvilluar ngjarja, atëherë e gjitha do të jetë në perceptimin e atij që do hetoj, sepse nuk kemi një moment në konfliktin e tyre. Kemi disa pastirma të cilat vijnë nga dëshmitë e disa njerëzve, por mos harrojmë që ora është kur ka ndodhur është 2 e natës, dikush mund të jetë përgjumësh, dikush nuk e shuan aq mirë nëse do kemi bëhet fjalë për dëshmitar okular, njëri është kundra policisë, njëri mund të jetë me policinë, gjendet një pistolet, e zëm sikur e kishte djali pistolet. Çfarë do të them? A e kërcënoi? Se dhe unë mund të kem një armë zjarri me vete dhe tim qëllon se kam një armë zjarri me vete. Që është kjo historie dhe nëse ndodh? A ju drejtua një pistolet? A i ishte i bindur a i që po i kërcenoj jeta me një armë zjarri? Jo, nuk ishte i bindur, sepse edhe në deklaratën e ti thot, në duke mund të ishte armë zjarri. Po që është kjo polici që në duke mund të shofi një njeri dhe e qëllon? Po, sepse ishte ersir, tha, po, edhe nuk ishte i qartë. A ndjehu një kërcitje arme? Andjeu një ku dhe thotë që ajo që të bën më shumë përshtypje është që mora instruksionet, doli në punë në orën 23:00 të një dite më përpara. Mori instruksionet nga shefi i tij. Unë do të isha shumë i interesuar vetëm këtë, do doja të dija në gjithë analizën e plot çfarë instruksionesh mori nga shefi i tij. Se çfarë ku duhet patrullonte dhe cili ishte qëllimi i tij. A, nëse ky i ka marrë instruksionet për të gjetur të cilët njerëz kanë thyer orën policore, nuk e di domethënë. Atëherë është një gabim se si po e drejtojmë ne policinë. Fakti pastaj nëse jep dikush dorëheqjen apo nuk jep dorëheqjen, kur mos e dhënshin nuk kanë, kjo nuk kanë jeta e këtij djali. Çfarë do të themi ne, nuk thehet më mbrapsht. Kjo është gjëja më e sigurt. Nëse do të ligji do shkoj atje ku duhet, drejtësia s'ka për t'u vënë, sepse drejtësia dhe ligji janë dy gjëra krejt kundërta dhe ne nuk mund të bëjmë dot asgjë për të vënë drejtësinë e këti djali, asgjë. Arben, për ta lidhur me këtë që sa po tha Sokoli, pa tjetë edhe mendimin tënë, për çfarë ndodhë me reputacionin e policisë, ndërko, duke marë parasysh opinionin publik? Unë mendoj që realisht reputacioni dhe besushmëria, sepse ku flasim për reputacionin me që po mbëni këtë pytje, ka të bëjë dhe me besushmërinë, pra është e vetëmja strukturë sot e administratës publike, sepse policia, unë e theksoj që nuk është ushtri, që realisht punën e saj e ndërton mi besushmërinë e njerëzve. Pastaj besushmëria brenda strukturës, sepse është informacionet që shkemben, dhe të të brenda për brenda dhe strukturës vetë, du tjetë pa tjetë e të këtë besushmëri. Në tërësin e saj, dhe thotë, kjo është një ngjarje që realisht është shumë për të ardhur keq, por është një gjarje që pa dashje vërtetoj pozicionin e policisë shtetit si që unë e mendoj sot. Dhe unë theksoj që besushmëria është nivellet më të ulta që ka sot policia shtetit. Nivelli i arogancës si ka kjo strukturë sot, është ndoshta një nivellet më të larta të arogancës. Dhe kjo nuk vjen, ose kjo ngjarje nuk ka ndodhur në kuptimin e ajo vërtet ka ndodhur dje, por ka kohë që nuk mund të them mund të pritej, po mund të ndodhë edhe ngjarje të tjera për shkak të arrogancës që sot ka kjo polici. Pse unë e them arrogancë? Do thotë, ka një çështje perceptimi të publikut. Qofse gazetarët sot do bëjnë një investigim, mund të jetë vetëm kryeministri sot në Republikën e Shqipërisë, në botë që ka përmend më shumë gjatë mandatit të tij më shumë fjalën burg. Pra, kur kryeministri në çdo moment thot burg, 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 përdor policinë me heshtje zllone, përdor policinë me nxjerr posoblloqe si ushtri, pra përdor
në mënyrën më të keqe të mundshme policinë e shtetit, atëherë kjo arrogancë, kjo frymë arrogancë përcillet tek ministri, tek drejtori i përgjithshëm dhe tek polici më e thjeshtë që del në rrugë. Polici del me atë që tha gazetari me mendsin, jo në shërbim të qytetarëve, po del me mendsin e një sherifit, një kaubojsi, që do të bëj punën e tij me dy pistoleta në të dy anët dhe do bëj diku shtin drejt, diku përpjet. Po përqendruar pak te kjo ngjarje, veprimet i dim si ka ndodhur, pra edhe për ta lidhur pak edhe me ligjin, ku fillon dhe ku mbaron? Në qoftë se do flasim me terma teknik, unë e kam shprehur edhe më përpara, është i vetmi ligj, ligji për përdorimin në armë, ku thuhet që ose ndër të vetmit, se nuk mund të jemi në kategori, ku shprehet në ligj trajnimi i punojësit të policisë, pra. Ka një nën aty, ku ligji për përdorimin e armës thot, punojësit e policisë duhet të trajnohen pra për përdorimin e armës. Pa më shkak pasaj tek instruksionet që merr punojësi i policisë. Pa më shkak dhe te detyrat funksionale, pse ka kjo strukturë shqiponja? Që për mendimin tim kjo është një strukturë un kam pas personalisht kundërshtimet e mia për të, edhe gjatë kohës kur ngrit, po nuk është kjo thelbi, pra është një strukturë që duhet të ri brenda. Dhe në momentin që një patrull policore nuk realizon detyrat e vet funksionale, kjo strukturë shkon në ndim të saj. Pse du ta nxjerrësh ti natën që të mbledhë gjoba? Pse u gjend kjo patrull e shqiponjës në atë lagje? Për çfarë syje? Ka një analizë. Pse u gjend? Pat një informacion, pat një telefonat, çfarë ka? Pse u gjend aty? Pra, kjo më lën mua që të dyshoj dhe mendoj edhe perceptimi i qytetarëve që këta janë bën një bond grabitse, dalin për të vjel gjobat për llogarinë e shtetit, po dalin edhe për të vuajë gjoba për llogarinë e vet. Kur ka të drejtë një policë të qëlloj? Tani, ligji për përdorimin e armëve, me thënë të drejtën, për mendimin tim është, sa do mundohet që riparohet, po nuk mund të ketë një definicion, si që mund të jetë, po them, kodi penal, se avokati mund të adi, që borë këte vetër penale dhe ke kaq, nga kaq dhe në kaq vjetë borë. Pra, aty, për mendimin tim, ka tre momentet e që du të ketë qdo punojës ose instruktajë që mund të jepet punojësit policisë, janë tre momente kritike, do thotë arsyja, mundësia, do thotë arsyja, pse ti du të apërdojësh, mundësia, sepse kur themi, ka një moment që themi që te i kalim, po themi nuk unë si janë bilese dhe për kualifikimin që kanë bëhë këta të verë për spenal, është qëtë, po është qëtër problem, pra, po të rikë themi, ka arsyja, mundësia dhe realisht veprimi konkret. Qarë arsye ka që këtë qytetarë të reagojnë dhe i policisë, qarë mundësie praktike që ka realisht që të reagojnë dhe i qytetarëve të policisë, dhe ti pse du t'i kundër përgjigjësh me këte forës ose me përdorimin e armës. Këte e në tre element që du t'djekë. Pastaj, se kur du t'përdorë arma, që është e përcaktuar në ligjë, arma du t'përdorë kur të rezikot së rëzisht jeta ty si punojës policie, pastaj, kur ti e gjykon në atë moment që unë dhe një person tjetër jemi realisht rezik potencial për një person tjetër, pra kur kemi dhe është e vetë një mundësi për parandalimin e krimit është përdorimi armës. Pra, është shprehur në ligjë. Sepse thash, ligjë është pak përmendimin që nuk mund të jetë shumë dhe i përcaktuar një definitive. Që të na e shpegoj, avokat, në fakt, akuza vrasin e të i kalim të kushteve të vetë mbrojtjes. A është kjo akuza e sakë që duhet të rëndoj autorin e ngjarjes? Si pas rrethanave që deri tani dim, mua nuk më rezulton të jetë kjo më e sakta. Kjo do ishte e sakt në qofë se do ishte për shumë pjesëret dhe ishte në dorën e djalit. Ose t'i ku shumë afër trupit, në mene që të gjindet. A ty po mund të themi që ka qënë apo s'ka qënë në rrethanat që duhet kishte qëlluar apo e polici, sigurisht në qovë se aji nuk ka qënë sulmi vërtet, nuk ka qënë sulmi atë qasëshëm dhe i pashmangëshëm në si mënyrë tjetër, pa tjetër që dhe më thënë mund të jetë dhe te kalimi i rrethanave, mund të jetë vrasi për te kufive të mbrojtjes nevojshme, konsiderohet me ligjë. Në rastin konkret kemi disa element që nga të regojnë që nuk kemi farën kushtet e mbrojtjes nevojshme, sepse sulmi nuk është askund. Vetë fakti që ty mu të duke, sigur t'i kush ka diçka në dorë, kjo është e pa justifikuar. Mendoni një moment, sigur kjo të bëhet precedent, për shumë nesër. Mendoni sigur t'i kush thotë, okej, mune pashë kështë diçka në dorë, po dërkoj është e qadër. Edhe ajta diskutojmë dani që shvrasin kufit mbrojtjes nevojshme.
apo mendoni që ka dhe njerëz në Shqipëri që ka dhe pistoleta me leje, do mund të të përshëndet kush për të vërtet këtë pistolet me leje dhe, dhe boll fakti që ka në praninë të tij një pistolet nuk do të thotë që është sulm real ndaj policisë dhe i pashmangshëm nga asnjë mënyrë tjetër. Në rastin konkret, problemi midis tyre dy lloj veprave penale, domthonë pra vrasja e thjeshtë, po themi, ajo vrasja me dashje që është dënohet nga 10 deri 20 vjet burg. Se nuk është rasti i vrasjes me paramendim, është e vërteta. Nuk është se ai u nis me këtë ide që në mëngjes. Por është kjo, pra marrësi dënimisht nga 10 deri 20 vjet, vrasjen e aty për aty shme, që ndodh me dashje, kurse vrasja në kufite në kapërcim të kufive të mbrojtjes nevojshme, siç është akuza konkrete, e ka maksimumin dënimi 70 burg. Dhe këtu është një problem shumë i madh, është e vërteta, sepse që nga momenti që prokuroria nis hetoi me këtë lloj opsioni, do të thotë që këtu kemi të bëjmë me një kompromentim të parë të hershëm të hetimeve. Sepse pasaj gjithçka do ndërtohet gjithë fabula mbi këto vepre penale, ndërkohë që kësaj fabule i mungon elementi kryesor, pistoleta në prani të trupit dhe djalit, më që tjetë të paktën diku në afërsi ose në dorë. Jo e gjetur një pistolet 100 metra larg që as nuk dihet fare ishte apo ishte e tij, po edhe nëse ishte e tij dhe nuk ka qenë me vete në momentin kur është goditur, patjetër që nuk është vrasje fare në lidhje me vetëmbrojtjen. Nuk ka lidhje as pak. Çdo elementi tjetër që është goditur në shpatull, i cili praktikisht tregon që është goditur në krahun tjetër, ka shumë gjasa që të jetë goditur po themi nga pas, do thotë që s'ka të bëjë fare më me asnjë sulmi. Domethënë nëse neve e çojmë hetimin deri në fund dhe merret një dënim për këtë dhe veprë penale, për mua është një precedent më të rrezikshëm të mundshëm, që japim drejtën policisë që t'ia hedhë lehtë, po themi, edhe kur bëjnë krime të kësaj natyre që të vrasin njerëz pa fajshëm mes rrugës. Sigurisht nuk është se është nisur njëri të bëjë të dhe presidenti, e kuptoj këtë gjëntu, por nga tentativa për ta mbuluar, për ta zbutur, për ta zbehur, po themi, gjithë problemin e madh që diskutuan dhe dy zotrit e tjerë këtu në studio, që është problem në më thëni madhe i mentalitetit policisë e gjithë shka më rallë, gjithë bulizmi që ne po e shofim gjithmonë që poshtohet, atëherë këtë tregon më dhe që kemi të bëjmë me një gati-gati, po themi, dyshim shumë të fort për manipulim të hetimeve. Kjo do krijojë precedent shumë të keq më mbrapa. Kemi parasysh një detaj tjetër. Unë nuk di në një rast në histori më parë që forca Shqiponja, një patrullë e Shqiponja më shumë të vrasë dikë. Mund të kemë qenë forca speciale, mund të kemë qenë garda, ka ndodhur vrasje në Shqipëri, por jo e kësaj natyre. Do të shkojë deri tek një patrullë e thjeshtë të kryejë një vrasje për një djalë që ikën rrugicave, sepse ka thyr orën policore që nga ana tjetër është ka problemet e veta, është apo s'është arsyeshme, është një nga gjërat më të rënda të mundshme. E ceku këtë si ishte e mundur që u gjendë atë moment kjo patrull? Sepse ka marr kurdhra për të dalë për një gjë, për një situatë të tillë. Por duhet të heqim një paralele me një tjetër ngjarje që ka ndodhur gjatë kohës pandemisë. Përpara 6 muajve në Mosgaboj, në zonën e Xhamllikut, kemi një situatë të tillë që ishte një person me një rrezikshmëri të lartë, akuzohej për dy vrasje, kishte marrë dënim, akuzohej edhe për katër të tjera në hetimet, dhe kemi një zgjidhje të policit i cili edhe pse e shef që është me armë, edhe pse e din që është një person me rrezikshmëri të lartë, e qëllon në këmbë. Unë cili është ndryshimi tani, e zëmë sikur ky është me precedent penale, kishe një, e zëmë sikur po të kërcenonte. Se nuk ishin një stron të i këmët ati, që ta godasë. Se ishin një stron, do më thënë, në momentin e parë kjo është takt, si, atëre, sa mirë shjeve e pe gjatë natës që, edhe pse ishte rësirë, e pe se ku do godisje, që vdekje prurëse është direkt në kokë, apo jo? Se nuk e godeti në një pjesë, plumi mund të kapte edhe në një pjesë tjetër, do më dhe se që edhe në përtëm. Që edhim ishte në vënd tjetër të trupit, të këmbët. Ku, qëfar rezultate qitje është ka patur ky, gjatë përdori dhe gjatë trajnimit të ti? Se si mundet a ka patur ky, besoj që ka patur një normë qitje e në, si ka mundësi që lloj direkte në kokë, ka pjesë të trupit të cilët ai ka marrë instruktazhet e tij, domethënë për ta neutralizuar dikën, edhe nëse kemi të bëjmë me një person me, po pse kështu është, edhe të jetë një person me rrezikshmëri ti duhet ta vrasësh, yes, po çfarë, po ka një gjë policia nuk vret. Ja. Mirë, po këto vin sipas si një rezultat, unë do të bëj me edhe një lidhje me 2 muaj më përpara, e cila lidhet prapë me pandeminë. Renia në këtë vend gjithmonë i ka zgjatur operacionet e saj 16 orë, 20 orë, 24 orë, 30 orë ka patur, 2 ditë kam qenë një herë në një aksion në Shkodër, derisa u lodh një vrasës polici dhe në atë moment ndërhyri.
ja, çfarë ndodh në kohën e pandemisë, sepse të gjithë janë vjen në Elbasan dhe nuk zgjat më shumë se 4 orë dhe ndërhyn për të unë personalisht e vlerësoj edhe atë shumë gabim. E kupton, jemi, domethënë, e kanë çuar policinë tension shumë të madh dhe i kanë dhënë një dorë të madhe. Nuk pret, nuk ka më durim. Një njerëz që e zgjidh për 10 minuta, një 5 minuta ose sa mund të ketë ndodhur se njerëz thuhet gjithë historia për ta ndjekur ka 15 minuta, dikush tjetër që e zgjat vetëm 4 orë. Domethënë, janë të lodhur dhe duan të japin një shpejtësi, shpejtësia në operacione të tilla, pa përdorur taktikën të cilën ti ke mësuar, je trajnuar, ka probleme të rënda. Do ndërpres për pak, mund ta publikoj, do rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të bisedës. Qëndroni me ne.